Përshëndetje. Shpeshherë nga femrat ka pyetje të tilla që kanë bezdi me organin e tyre gjinor, kanë pickime, kanë të krojtura, kanë të skuqura. Zakonisht tek ato femra të cilat janë të kujdesshme për organin gjinor, kjo ndodh një javë para ciklit dhe një javë pas ciklit, pikërisht sepse ndryshon pH-i. Por unë jam e sigurt që Të gjitha femrat në përgjithësi, jo vetëm një herë, po disa herë, I kanë ndjerë ato shqetësime që unë thash më lartë. Që të ruani pH-in e vaginës të rregullt, që të ndiheni të rehat, jo në jetën e përditshme, por madje edhe në jetën tuaj seksuale, pasi shqetësime të tilla influencojnë dhe në jetën seksuale, unë do t'ju rekomandoja që në mënyrë të përditshme ju të përdorni detergjentin Marvinia, I cili është bimor, në gjithë përbërjen e tij ka ekstrate bimore dhe është për të gjithë llojet e femrave, kur them për të gjithë llojet e femrave, e kam fjalën edhe për pH-in e organit gjinor të tyre, pasi vetë detergjenti apo sapuni Marvinia ka një pH fiziologjik, çka do të thotë nuk ndikon as pak negativisht në çdo lloj pH-i të çdo lloj femre qoftë ajo. Por, nëse detergjenti është në përdorim të përditshëm që të ruheni, mos të bëni asnjë lloj infeksioni, kremi Marvinia ju vjen në ndim kur ju tashmë I keni këto pickimet, të krojturat apo skuqjet e lëkurës. E mira është që këtë krem ta përdorni një herë në ditë, kryesisht në darkë, mbasi t'jeni larsh, plarë, tharë. Pa tjetër, basi të keni bërë larjen me detergjentin e Marvinias, dhe më pas do bëni lyerjen me kremin Marvinia. Kujdes, lyerja bëhet në shtres të let, jo në shtres të trash, aj sa lyeni fytyrën. Për femrat të cilat janë në marrëdhënie seksuale, pa tjetër dhe partneri I tyre, duhet që për 5 deri në 7 ditë organin e ti ta bëj me kremin Marvinia. Ju faleminderit.